se Rama dhe qeveria e tij nuk do ta çojnë Shqipërinë në BE, edhe pse vijnë vizita të mëdha. Po, Brukseli vjen në Tiranë, president dhe komisioner ecin në tapetin e kuq dhe flasin për investime. Por biletën drejt BE-s nuk ta jep asnjë summit, asnjë foto në ballë të gazetave, derisa tepria e pushtetit, gjyqësori në krizë dhe korrupsioni i endur në institucionet shtetërore nuk pastrohen realisht. Këtu janë faktet të forta, të dokumentuara dhe pa ngjyrosje romantike. Korrupsioni nuk është ndjesi, është matje globale. Transparency International rendit Shqipërinë me 42 pikë në indeksin e perceptimit të korrupsionit, SAPI, një tregues i qartë që vendi mbetet larg standardeve evropiane për integritetin publik. Kjo nuk është propagandë politike, është një vlerësim i krahasueshëm me vendet e tjera që presin reforma. Brukseli vështron reformën, jo vetëm fotot e samiteve. Raporti i Komisionit Evropian për Shqipërinë, raporti i zgjerimit 2024, thekson se ka përparim, por edhe mungesa të rënda, reforma gjyqësore e ngatëruar nga proceset e verifikimit, dobësi në luftën kundër korrupsionit, dhe nevojë për garantim të lirisë së medias dhe të drejtave themelore, kushte që janë thelbësore për çdo hap tjetër drejt anëtarësimit. Fotoja me von der Leyen nuk ndryshon nevojën për zgjidhje konkrete. Reforma e drejtësisë është bumerang, krijoi pritje, pastaj trazira. Gjatë viteve të fundit, reforma e gjyqësorit në bashkëpunim me aktorë ndërkombëtar ka nxjerrë në pas zyrtar të korruptuar, por ka shkaktuar edhe boshte në sistem, mungesë gjykatash të larta funksionale, proces gjyqësor të ngadaltë dhe akuzat për instrumentalizim politik të procedurave të verifikimit. Kjo situatë, përkundër qëllimit për të pastruar sistemin, ka ulur besimin e publikut dhe përkeqësuar perceptimin e BE-s për pjekurinë e shtetit të së drejtës në Shqipëri. Partitë dhe elita politike nuk kanë vetë pastrim real. Freedom House dhe analizat të tjera dokumentojnë se partitë politike shpesh nuk distancohen nga individ me probleme serioze ligjore ose etik, mungon kultura e llogaridhënies brenda partive. Kur drejtuesit politik nuk i presin dhe nuk i dënojnë brenda vetes abuzimet, BE s'ka garanci që reforma do të ruhet pas çdo qeverisjeje. Kjo është një pengesë e rëndë për anëtarësim të besueshëm. Media, shoqëria civile dhe kapaciteti administrativ vazhdojnë të jenë të cenueshëm. Raportet të Departamentit të Shtetit dhe Observator Vendor tregojnë presion, vetcensur dhe mungesë financimi për media të pavarura. Organizatat e shoqërisë civile po përballen me sfida në funksionim. Një demokraci funksionale kërkon një publik të informuar dhe kontroll të pavarur ndaj pushtetit, pa to, reforma mbetet vetëm në letër. Samitet dhe ofertat ekonomike, karamele me kushte. Investimet dhe marrëveshjet e mëdha, PS. Iniciativat për miliarda euro investime në Ballkan janë të nevojshme dhe të dobishme. Por Brukseli dhe donatorët e mëdhenj i lidhin fondet me reforma të zbatueshme dhe rezultate konkrete, jo me angazhime simbole. Nëse zbatimi mungon, parat nuk do të shndërrohen në pasaport evropiane. Reuters 1. Krimi i organizuar dhe pastrimi i parave janë problem real. Shqipëria vazhdon të përballet me rrjetet trafiku dhe ekonomia e paparosur informalisht që ndihmojnë rikthimin e parave të pista në ekonomi. Derisa këto rrjete të goditen në mënyrë gjithëpërfshirëse, jo vetëm rast pas rasti, BE do të mbetet e rezervuar ndaj çeljes së dritares për anëtarësim të plotë. Politika e brendshme, polarizimi dhe interesat personale. Qeveritë që dëshirojnë të afrohen me BE duhet të demontojnë mekanizmat e klientelizmit, kontrata publike të favorshme, emërime politike dhe kontroll të shumicës mbi institucionet e pavarura. Kur politika dhe biznesi përzihen, integrimi evropian bëhet projekti i qeverisë së radhës, jo transformimi i qëndrueshëm i shtetit. Çfarë do të duhej të bënte Rama dhe çdo qeveri serioze që të nxirrte Shqipërinë nga ky qorsokak? Zbatim i paanshëm i ligjit ndaj çdo zyrtari të dyshuar, pa përjashtime. Referencë, puna e SPAK dhe aksionet që kanë ndodhur, por vlera vjen nga konsistenca dhe pavarësia e procedurave. Rritje e transparencës në kontratat publike dhe një agjenci të pavarur kontrolli. SAPI dhe raportet e BE-s e përmendin këtë. Mbrojtje reale për medias dhe gazetarët, fund i presionit dhe financime që garantojnë pavarësinë. Rivendosje e besimit në sistemin gjyqësor, institucionet duhet të jenë të shpejta, të paanshme dhe të mbrojtura nga ndikimet politike. Vizitat e politikanëve të mëdhenj dhe fotot të shtypit janë më shumë se reklama. Ato sjellin vëmendje dhe para të kushtëzuara, por nuk blen integritet.
Në qendër të vlerësimit të Brukselit qëndron besimi, a do të mbjetoj Shqipëria si një shtet ligjor i pavarur, me institucione që nuk ndryshohen sipas qefit të një kryeministri? Deri kur përgjigja për këtë pyetje është jo, fjalët e mira në samite nuk do ta çojnë Shqipërinë në B.